Bashkimi Evropian ka kthyer edhe një herë vëmendjen tek mbështetja jo vetëm emocionale, por edhe monetare që i ka dhënë Shqipërisë në rastin e tërmetit të nëntorit në vitin 2019. Një lajm të tillë e ka bërë të ditur vetë Bashkimi Evropian në Shqipëri në faqen zyrtare në Twitter, ku cilëson rikujton edhe një herë solidaritetin që Bashkimi Evropian i dha Shqipërisë në rastin e tërmetit, gjithashtu rikujton edhe një shifër prej 115 miliard eurosh që i dha Shqipërisë për të ndihmuar të gjithë ata qytetarë të cilët kishin ngelur pa një shtëpi, por edhe si një ndihmë për të rindërtuar institucione të caktuara të dëmtuara nga tërmeti, por edhe institucione si kopshte apo shkolla, por gjithashtu për të rindërtuar edhe pika si të trashëgimisë kulturore. Ndërkohë, një koment dhe reagim vjen edhe nga Luigi Soreka, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, i cili në Twitter rikujton edhe njëherë për vjetorin e konferencës së donatorëve, ku rikujton solidaritetin që Bashkimi Evropian i dha Shqipërisë në rastin e tërmetit, pra të kësaj tragjedie që preku Shqipërinë përpara një viti. Ai gjithashtu ka theksuar se ne premtuam të ndihmonin Shqipërinë për të rindërtuar dhe për të rimëkëmbur vendin pas tërmetit, dhe ne faktikisht e kemi bërë këtë duke investuar për të ndërtuar institucionet të caktuara. Gjithashtu, Luigi Soreka thotë se ne kemi ndihmuar dhe po vazhdojmë të ndihmojmë Shqipërinë për të ndërtuar ekonominë lokale, për të zhvilluar turizmin, por edhe për të forcuar lidhjen midis Shqipërisë dhe historisë evropiane. Por një tjetër koment vjen edhe nga komisioneri Oliver Varhelli i Bashkimit Evropian, i cili cilëson në faqen e tij zyrtare në Twitter se jam krenar që shoh mbështetjen e Bashkimit Evropian që po merr formë përmes rindërtimit të shkollave dhe vendeve të cilat u prek nga tërmeti i vitit 2019.